Gjdo musliman, gjdo robi Zotit musliman, që i falë 12 reqat sënet përveç farzeve, 12 reqat sënet përveç farzeve, Allah i amaron ati një shtepin gjenit. Cilat jenë ato 12 reqat sënet e veç farzeve? 2 sënet sabahit, 6 drekës, 4 për para, 2 mas farzit, 6, edhe 2 sabahit, 8, 2 mas farzit akshamit, 10, edhe 2 mas farzit e jacis, bëjnë 12. Kush i falë përveç farzeve, sabah, drekë, i qinë një akshami jacis, përveç farzeve, edhe 12 reqat sënet, që to që i përmenda, Allah ja ndërton ati një shtëpinë e gjennet. Prandaj, unë muj me thonë lirisht, se ne emën të fesë po flasë, si hoqë, si prediku, si fjallës e Allahut. Allah i nabuf nasib me prediku e fjallën e ti derin vdekje e Arabi. Po aj që e falve të gjumon, shkaj ka halët. Prandaj, jo vlazen që i një këtu në këtë gjami, merë në këtë fjallë dhe punoni gjithë ditën. Qka po ju thamë? Mësë ma merë një fjallën që ka kom kalzua ku që ka tha, po merë një fjallën që ka do të bësh ma atë fjallë, ti jo vla musliman, që po e falish vetëm gjumon, ku e kje sabahin e sodit, ku e kje i qinin e sodit, po kujtojsh që sot gjumon në këm falë këtu, edhe deri sot një javë, ma nuk shifëm i hoqa fëndi, bile edhe sot e ke zgatë pak tepër. Përveç farzeve kush i falë edhe këta 12 reqatët. Qofshin që falën në shtëpi, qofshin që falën në xhami, se edhe në shtëpi falët suneti, normal. Dikush kush nuk pe di që edhe në shtëpi falët, po na sulmon këtu pak në xhami, hoshti këta tritë, s'pi këshillojsh pak, shka bre, s'pe falin ta sunetin. Jo, ata që po e lexojnë, falin të shtëpia, nuk e leon ata. Jo. Ose po e falë farzin këtu edhe me njëherë, po del, aja edhe dy sunet s'pi falë. I falen. Dikush po musliman që shtu adin, po qka me bo, s'ka gajle. Prandej, keni kujdes, jo vetëm farzin e gjumonës sët. Sa herë keni nguat vjershen, ba jo na nuk bazohemi në vjersha, të me vlydit, emri Zotit thansht, 5 vakte me i falë. Nga se gjithë prej kësaj dynjaje, kanë medal, 5 vaktin, Allah ju bëmë prej 5 vakët live, ja Rabbi. Edhe namazin në vaktet e veta, jo me falë, ty kur të tekët. Se dikush rri gjithë natën në internet edhe në filma, edhe bjerë e flemë 2-3 natës, ajo lodhë, sakatu, tani kur qohet 9-10-11, po më rabdes për falë sabahin. Njën ja kishë njësë me knuë e zonin e drekës, e zonë të sabahit, në drekë, në Ramazan. Edhe pe knojke, mas hajale lë felah, në drekë pe knojnë këta. As salatu khajrum minan naum, namazin maj mirë se gjumi, kjo është për sabah, në qerat e zonës ka. A gjoni për gjëmat live, o hoxha feni, gabove, tha se kjo e zoni sabahit ke asalatu khajru më në nëmë. Ja, tha së kom gabut, ja përshë këtë janë në gjumë. Këta këtë janë në gjumë, së është, së gabim, ta ma me kam knua, une që ta është sabahin e kanë kjo milet. Prandej, kujdes me namazin, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, si të ndreqe të robi, ditën e kiametit, awelu ma ju hasebu bihil abdu vjom në qiam as-sala, mas pari që do të mirët në gjykim ditën e kiametit robi namazin, si të ndreqe shme Allahun me namaz, kanë mu letësu e punët tjera, insha Allahu Teala. Por arsye se namazin është lidhja jote drejt për zdrejt me Allah. Lidhja jote drejt për zdrejt me Allah është namazi. Prandej fjala namaz, në arabisht është salat. Kini ndëgjua kur thotë e mëzini haja alës salat, e ani në salat. Po kjo namaz ka kartë prej turqishtës, të anima për para ka qenë prej përsishtës, kështu që nuk është asë në turqe, asë në shqipe, është në përsishte. E salat në amarim drejt prej originalit haja alës salat, e ani në lidhje. Namaz, do më thonë lidhje, salat, lidhje. Qfar lidhje në mesteje dhe
Allahu Gjelle Gjelaluhu. E janë në lidhje, prandaj si t'lidhesh me Allahu në bol, edhe qysh ka hije, qysh duhet, më su bojt gajle për qera të sende, Allahu i të përcoftë.